रहीमना अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अला स्वलाह हय्या अला स्वलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से तकरीबन 7 साल के बाद मुझे जमात अहमदिया जापान से बराह रास्त यहाँ आकर
मुखातिब होने की तौफीक मिल रही है। अल्लाह ताला के फजल से është mëshira e Allahut दूसरी जमातों की të lartësuar, I cili जमात अहमदिया më जापान ka की mundësuar që pas pothuaj 7 vjetësh बढ़ने वाली të vi këtu në Japoni मरने वाली dhe të drejtohem juve. इखलास व वफा और माली कुर्बानियों में Gjemati I Japonisë, sikur gjematet e tjera të botës, është अफराद जमात को përparimtar हमेशा याद रखना चाहिए dhe progresist. कि कभी उनके दिल में ये ख्याल ना आए कि हम Ai radhitet ndër ato gjemate që kanë shënuar arritje të shkëlqyera në përullësi, माली कुर्बानियां भी बड़ी besnikëri dhe sakrifica financiare. खरीद ली है। Megjithatë, हाँ, antarëve të gjematit kur mos u birë ndërmend që po marshojnë drejt progresit, ये खरीद ली jemi rritur edhe në numër, अलावा po përparojmë edhe në sakrificat financiare. Tashmë kemi blerë dhe një truall të ri, जो आपने खरीदा I है cili mund të na mjaftojë për disa vjet për nevojat tona. आगे मैं बयान करूंगा। Kemi blerë këtë truall që ये बयान të करने na mjaftojë jo vetëm për të kryer ibadetit, por edhe për aktivitetet tuaja. Do të them pak më vonë për detajet e kësaj qendre të re, और मौजूदा por dua ta përmend vetëm këtë, जमात की që kjo hapësirë e re, उसके लिहाज से e cila ju mjafton për namazet tuaja, कुछ अरसे के लिए काफी होगा। madje me këtë numër që keni, दफातर के do लिए t'ju mjaftojë edhe për gjelsa tuaja për një kohë të gjatë. मिशन हाउस है और दूसरी सहूलतें हैं। और जमात अहमदिया जापान ने Do të keni vend edhe për zyrat, बड़ी माली कुर्बानियां भी दी हैं ka shtëpi, ka banesë për musafir, shtëpi për misionin, हमेशा याद रखें lehtësi të tjera dhe हकीकी हक अदा gjemati होता है Japonisë kanë ofruar sakrifica të mëdha për këtë blerje. जो हज़रत मसीह मौद Ju अलैहिस्सलाम ने Ju sigurisht keni përmbushur premtimin tuaj të sakrificas financiare, आपकी por nuk duhet të harroni porositë e Mesihut të premtuar alayhis salam और अमल dhe të vepruarit mbi to. Pasi që jemi lidhur në beslidhjen e tij, ne duhet të kuptojmë dhe të zbatojmë të gjitha ato porosi बाज që janë të rëndësishme और बाज अमल për një musliman të vërtet. बेशक Nga njëherë, nxitjet e përkohshme तरफ bëhen shkas për të motivuar për vepra të mira. Nëse की खातिर की ato bëhen vetëm për hir të Allahut, तो अल्लाह ताला atëherë sigurojnë mëshirën dhe mirësinë e Zotit. वाला ही बन जाते हैं। Por लेकिन हम ne që veten e quajnë ndjekësin e Mesihut të premtuar alayhis salam, mund t'ia dalim qëllimit ton vetëm atëherë kur do të përpiqemi ngulltas në çdo vepra jon. जब हम मुस्तकिल मिजाजी से Huzuri thotë që ne që veten e quajnë ndjekësin e Mesihut të premtuar alayhis salam, mund t'ia dalim qëllimit ton vetëm atëherë जब हम kur do të përpiqemi ngulltas që çdo vepra jon të shërbejë si një mjet për të fituar pëlqimin e Zotit, सल्लल्लाहु dhe kur do të kemi parasysh qëllimin e themelimit të gjematit muslimane Ahmedia. लोगों में जो कमालात हैं और सिरातल लजीना अनमता में फरमाया है Mesihu premtuar alayhis salam shkruan फरमाया है इनको हासिल करने पर që cilësitë e grupit इनको हासिल करना हर इंसान का असल Mun'im Alehim, pra हमारी जमात को खुसूसी Mun'am Alehim, pra të shpërblyer होना चाहिए që janë përmendur edhe në ajetin अल्लाह ने Siratal ladhina an'amta alehim, करने से përbëjnë यही चाहा है qëllimin kryesor të njeriut. जमात तैयार करे जैसे Gjemati jonë veçanërisht duhet t'i kushtojë vëmendje kësaj çështjeje, sepse duke themeluar këtë komunitet, ये këtë bashkësi, Allahu lartësuar ka dashur të krijojë atë xhamat
të cilin kishte ngritur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me qëllim që të jetë provë për vërtetësinë dhe epërsinë e Kuranit famlar dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në kohën e mëvonshme. Pra, Mesihu premtuar selam na ka ngarkuar me përgjegjësi që të angazhohemi për të arritur ato qëllime që përmbushen ndjekësit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata, pra shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, ashabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, flijuan jetën, pasurinë dhe kohën e tyre, përmbushën të drejtat ndaj Zotit dhe ju lutën atij duke pasur drojtje për ti. Pra duke u friksuar atij. Nuk mburren për asnjë sakrificë të bërë për tyre. Përkundrazi i lutën Zotit, pra shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i luteshin Zotit për pranimin e tyre, për pranimin e sakrificave të bëra. Ngritën më lart standardet e adhurimit të tyre duke ngjallur jo vetëm netët e tyre, por pavarësisht angazhimeve të tregtisë apo të zanateve të tyre gjatë ditës, nuk injoruan kujtimin e Zotit. यही वो मकसद है जिसके बारे में कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अगर तुमने ये मकसद Pra, kjo është ai qëllim për të cilin duhet të mundohet secili nga ne. Dhe është po ky qëllim rreth të cilit Kurani tregon që në qoftë se ju keni përmbushur këtë qëllim, atëherë keni arritur qëllimin e ekzistencës suaj. Pra, qëllimi i krijimit të njerëzit është adhurimi i Zotit. Edhe në këtë qëllim duhet ta kemi parasysh që kur ndërtojmë ndonjë xhami apo blejmë ndonjë vend për falje, ne duhet të ecim përpara për të arritur nivele më të larta të qëllimit të jetës. Qëllimet e kësaj bote gjithmonë janë të kufizuara. Njeriu kur arrin një nivel të saktuar, mbetet i kënaqur që ai arriti në këtë botë. Ndërsa qëllimi për t'u nënshtuar Zotit dhe për të adhuruar vetëm atë është i tillë që qel gjithmonë dyert e reja të afërsisë së Zotit. Ndërsa pasi që ndahet nga kjo botë, shpërblehet për veprat e kësaj jete. Pra, kështu njeriu mund të përparojë pafundësisht në hijen e mëshirës dhe mirësisë së Zotit të lartësuar. Dhe trashëgon ato dhunti, ato favore, ato mirësi të Zotit të lartësuar që askush s'mund të imagjinojë. Sahabët, pra shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, arritën nivele të larta duke synuar pikërisht këtë qëllim dhe fituan gradën radhiyallahu anhu. Domethënë Allahu u kënaq për tyre. Prandaj edhe Mesihu premtuar selam shpreh dëshirën për të parë antarët e xhamatit të tij duke përparuar në besim, duke arritur qëllimin e jetës dhe duke ka përsyer nivele të larta në këtë rrugtim dhe duke fituar dhuntit dhe mirësitë prej Zotit të lartësuar. Mesihu premtuar selam thotë që antarët e xhamatit tim duhet të jenë të tillë që të jenë dëshmitar për vërtetësinë dhe epërsinë e Kuranit famlar dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. A do të mjaftojë vetëm dëshmia jonë për epërsinë e Kuranit famlar, libri i fundit dhe i përsosur i Allahut të lartësuar? A madhështia të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, profeti i fundit dhe më i dashur i Zotit dhe vulli të gjithë profetëve, lypet për veprat tona? Jo, kurse si jo. Mesihu premtuar selam kërkon që duke ndjekur mësimet e Kuranit famlar dhe duke u nënshtruar modelit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam,
të ndërmarrim një revolucion rënjësor në veprat tona. Pra, ky revolucion të shfaqet botërisht, derisa edhe bota të dëshmojë që janë këta të cilët duke zbatuar mësimet e Kuranit dhe duke ndjekur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam kanë sjellë një revolucion të pastër në jetën e tyre. Janë këta që përmbushin të drejtat e Zotit duke adhuruar atë dhe të drejtat e krijesës së Zotit duke shfaqur shembuj të shkëlqyer të çdo atributi. Mua ma kanë njoftuar që një miku jun japonez, i cili është avokat me profesion dhe nuk është musliman, ka ndihmuar shumë në blerjen e këtij trualli, i cili quhet Xhami Betul Ahad dhe është në ndërtim më sipër. Pra, ky avokat ka ndihmuar në raste të ndryshme përballë pengesave që shfaqeshin her pas here, duke vlerësuar përpjekjet e xhamatit për të drejtat e krijesës së Zotit dhe duke çmuar shërbimet humane dhe bamirësie të xhamatit gjatë fatkeqësive të ndryshme natyrore, siç ishin tërmeti apo tsunami. Ai, pra ky avokat, u shpreh që xhamati musliman Ahmedia i ka bërë Japonisë ndere të mëdha. Prandaj unë do të bëj këtë punë pa pagesë. Ndonë se xhamati nuk ka bërë asgjë si nder apo favor ndaj dikujt, por vetëm ka bërë detyrën e vet. Megjithatë, ky zotëri, pra ky person ka shfaqur nivelin e lartë të karakterit dhe ai është miqësuar me xhamatin, vetëm me këtë pak veprimtari të xhamatit, pra që xhamati realizoi në Japoni. Ne gjithmonë do të mbetemi në rrugën e përmbushjes së detyrave tona ndaj krijesës së Zotit, edhe pse dikush e vlerëson apo jo. Kur ne do të tregojmë që ky është mësimi i Kuranit dhe till është modeli i profetit sallallahu alaihi wasallam dhe jemi porositur, pra dhe jemi porositur që t'i shërbejmë krijesës së Zotit, atëherë sigurisht do të zgjerohet rrethi unë shoqëror. Do të afrohen shumë persona të tjerë, sikur ky avokat, të cilët do të vlerësojnë shërbimet e xhamatit dhe do të njihen me mësimet të vërteta të Islamit. Pra, në këtë mënyrë do të promovohet feja islame dhe do të shfaqet e përsia e mësimeve të tij, dhe kështu do të hapen shtigje të reja të përhapjes së Islamit. Do të qelin rrugë të reja të përhapjes së Islamit. Inshallah, edhe kjo xhami Betul Ahad do të marrë formën dhe tiparet e një xhamie, pasi që plotësohen disa kriteret të mbetura ligjore. Edhe kjo do të shërbej në njohjen e xhamatit dhe të mësimit të Kuranit. Edhe Mesihu premtuar selam kishte dëshirë të madhe për të përhapur fenë islame te populli japonez. Natyrisht ka një tendencë të dukshme ndaj islamit, që buron nga natyra e çiltër e këtij populli. Pra, me që janë të sinqert, andaj po tërhiqen nga islami, duhen bërë përpjekje në këtë drejtim për të paraqitur islamin. Mesihu premtuar selam kishte shprehur dëshirë për të botuar një libër në gjuhën japoneze, i cili do të shërbente si një hyrje në mësimet e islamit. Sigurisht, po punohet edhe në këtë drejtim për të realizuar këtë vepër, këtë libër. Ju të gjithë që jetoni këtu, shumica e të cilëve janë me preardhje nga Pakistani dhe kanë trashëguar Islam Ahmediatin nga paraardhësit të tyre. Ju duhet të interesoheni akoma më shumë për gjendjen tuaj, sepse do të jeni gjithnjë më shumë në fokus të tjerëve.
Kur ju do të përhapni mesazhin e Islamit, atëherë njerëzit do të këshurin sjelljen tuaj, se çfarë jeni. तरफ रुझान पैदा हो रहा है। Ata nuk do të shohin se çfarë sakrificash keni bërë për ndërtimin e kësaj xhamie, por do të shikojnë sjelljen tuaj dhe se çfarë lidhje keni ju me Zotin tuaj. इसलिए Ata do të shikojnë se çfarë ndryshimesh të pastra mund të ndërmarrin nëse bashkohen me ju. कोशिश करनी चाहिए Për sa i përket zhvillimit material, ata janë shumë përpara jush. में एक किताब भी लिखी Janë shembullor edhe në sjellje dhe në etikën morale. किताब पर भी काम हो E vetmja gjë që mund të ofrojmë atyre ये सब është mënyra se si mund të lidhen me Zotin e tyre. आप लोग Ne mund të themi vetëm kaq, që vetmja fe e gjallë sot është Islami. और पुराने अहमदियों पर मुश्तमिल है। Mund të tregojmë se si mund të përmbushet adhurimi. अमली Mund të shpjegojmë नजर करनी होगी। se si Zoti u përgjigjet lutjeve. से बढ़कर Mund të tregojmë se si Zoti komunikon me robërit e tij. करेंगे Por për ta bërë këtë, ne duhet të analizojmë आपकी veten tonë. अमली हालतों की तरफ Duhet të përforcojmë lidhjen tonë me Zotin. देखेंगे कि वो Duhet të mbrojmë namazet tona. ये लोग ये नहीं Duhet देखेंगे të përmbushim të drejtat e adhurimit. कि आपने Duhet të jetojmë me dashuri dhe harmoni me njëri tjetrin. क्या कुर्बानियां Dhe duhet të arrijmë nivele më të larta të moralit që kalojnë edhe moralin e popullit japonez. क्या है। Ata खुदा ताला से kanë mjaft virtyte të shkëlqyera. Kanë cilësi më të mira. शामिल होकर Janë dashamirës. Duke kthyer mirësinë tuaj me mirësi, ata po zbatojnë mësimin e Islamit. Mesih premtuar selam gjithashtu kishte thënë që interesimi i këtij populli ndaj Islamit buron nga fisnikëria e tyre. तो ये लोग Andaj është shumë e rëndësishme që këtij populli t'i përcillet mesazhi i vërtetë i Islamit. इनके बहुत आला हैं। Duhet të përfitojmë nga fisnikëria e këtij populli, नई चीज अगर si dhe nga virtytet e tyre. उनको दे सकते हैं तो खुदा ताला से Ne duhet t'u tregojmë तरीक से atyre fytyrën e vërtetë të Islamit हम dhe lidhjen e gjallë midis Zotit dhe robërit të जिंदा tij मजहब dhe robit të tij. Për ये këtë, बता सकते हैं secili musliman ahmedian që jeton në Japoni duhet të ketë parasysh mësimet e Kuranit, हम ये si बता dhe सकते हैं modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. हम ये बता सकते हैं कि खुदा ताला Përpiquni बंदों से ta kuptoni këtë. किस तरह कलाम करता है। Dhe gjithmonë keni parasysh porositë e Mesihut të premtuar selam. हमें अपने जायजे लेने होंगे। खुदा ताला से अपने ताल्लुक Do t'ju parashtroj disa prej këtyre porosive. अपनी नमाजों की हिफाजत Së pari, duhet të kemi parasysh se Zoti do ta na marr në llogari për premtimet tona. मोहब्बत और प्यार से रहना होगा। Ne jemi lidhur në beslidhje me Mesihun e premtuar selam. मायार हासिल करने होंगे Nuk mjafton vetëm antarësimi që të bëhemi musliman ahmedian, apo të rinovojmë betin ton në dorën e kalifit dhe të kënaqemi me kaq. इंसानी हमदर्दी भी इनमें है। Betimi i betit ka disa kërkesa, ka disa kritere, të cilat तालीम पर Mesihu premtuar selam na ka parashtruar në formën e 10 kushteve të betit. Mesihu premtuar selam shkruan: Ju जो पैदा हुई है shikoni कि किसी सादतमंद që gjatë beslidhjes unë ju kërkoj për të betuar që do t'i jepni e përsi besimit në vend të dunjas. आगाह करना Kjo sepse dua të shoh që personi i cili është antarësuar si i përmbahet kësaj fjale. बस इस Për ndonjë çështje materiale इन लोगों में है ju mundoheni shumë derisa arrini suksesin, ndërsa për sa u përket përpjekjeve इन अखलाक në rrugë të besimit, askush nuk dhimbset për këtë. Madje as përpjekjet nuk janë të sinqerta, इस्लाम का që të ketë gjithmonë Zotin parasysh दिखाना होगा। dhe të angazhohet për t'u përmbajtur urdhrave të tij. बंदे से ताल्लुक का Gjithmonë अमली më bren dëshira që xhamati të nënshtrohet ndryshimit të pastër shpirtëror. कुरान करीम की तालीम Vijat fisnike
në të cilat dua të shoh xhamatin tim akoma nuk janë bërë realitet. Dhe duke parë këtë lëngoj njësoj sikur në ajetin la'allaka bakhiun nafsaka la yakunu mu'minin. Domethënë a mos valti do që të shkatrosh veten nëse ata nuk duan të besojnë. Mesiu premtullah sallam shkruan që unë nuk dua që fjalët e betit të mësohen përmender si papagall. Kjo nuk ka asnjë dobi. Fitoni diturinë për të pastruar shpirtin, sepse ajo është e nevojshme. Përpiquni se si mund të pastroni veten tuaj. Duke nënvizuar qëllimin kryesor të bërjes së betit, ai shkruan: Mesiu premtullah selam shkruan që ndërmerrni një ndryshim të cilëtër brenda vetes suaj dhe bëhuni plotësisht njeri i ri. Secili nga ju duhet të kuptojë këtë sekret dhe të nënshtrohet në ndryshimi të tillë që të pohojë vetë se jam dikush tjetër. Pra, shpirti të pohoj vetë se jam dikush tjetër dhe nuk jam më ai që isha që parë. Duhet të ndiejmë këtë dhimbje. Me këto fjalë, Mesiu premtullah selam u është drejtuar ndjekësve të tij që gëzonin shoqërinë e tij. Nëse niveli i tyre nuk përputhej me dëshirën e Mesiut të premtullah selam dhe akoma kishin tëmeta, atëherë në kohën tonë ato tëmeta janë shtuar akoma më shumë dhe përpjekjet për të eliminuar ato duhet të jenë po me atë intensitet. Vetëm kështu ne mund të zbusim dhimbjen e tij. Fjalët e Mesiut të premtullah selam që gjendja ime i ngjan ajetit kuranor dhe më duket sikur duke parë gjendjen tuaj të kishe shkatruar veten, se përse nuk bëheni besimtar. Sigurisht ai shpreh dëshirën e tij të zjarrt edhe për të tjerët. Por këtu ai merakoset më shumë për antarët e xhamatit dhe pikëllohet se përse ata nuk arrin ato nivele që janë të domosdoshme për një besimtar. Kurani pikërisht për këtë lloj personash porosit që sigurisht mund të pohoni se kemi pranuar Islamin. Ju nënshtruam fesë islame. Ju bashkuam kësaj bashkësie dhe pranuam që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam është vull e të gjithë profetëve. E pranuam edhe atë Mesiun e premtuar dhe Imam Mehdiun, për të cilin kishte paralajmëruar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Madje u lidhëm në betin e tij, në beslidhjen e tij. Kurani thotë që pavarësisht nga kjo, besimi tek ju nuk është zhvilluar ashtu siç duhet. Janë një sër kushtesh që duhen përgjigjur për të fituar besimin. Për shembull, besimtari më shumë se çdo gjë tjetër e do Zotin. Dashuria ndaj Zotit nënkupton mos e përsinesh çfarëdo gjëje apo lidhje materiale kaq i Zotit dhe nënshtrimi i plot ndaj porosive të Zotit. Allah lartësuar në mjaft vende të Kuranit ka kushtëzuar plot pra Allah lartësuar në mjaft vende të Kuranit ka kushtëzuar besimin me veprat fisnike. Pra ka gërshetuar besimin dhe bindjen me veprat fisnike. Pra jo vetëm që veprat të jenë fisnike, por ato duhet të jenë në përputhje me vendin dhe rrethanat dhe në të cilat ato realizohen. Dhe ato veprat duhet të synojnë vetëm pëlqimin e Zotit të lartësuar.
करने के लिए हमें कोशिश भी ndër बढ़कर करनी होगी। porosit që Allahu u dha besimtarëve bashkë me adhurimin e tij, renditet edhe kjo porosi mjaft e rëndësishme. Allahu thot besimtari është ai i cili mundohet për të sheshuar kundërtit dhe kundërshtimet हलाक न कर लूं ये हालत देख के तुम लोगों को dhe për të krijuar मुंह नहीं होते। marrëdhënie të mira në shoqëri. इसका मतलब गैरों के लिए तो बेशक ये है कि वो ईमान क्यों नहीं लाते, लेकिन यहाँ आपको अपनों के लिए फिक्र है, और ये फिक्र है Pra ai duke dashur pëlqimin e Zotit bën përpjekje të sinqerta. जरूरी है। Pra besimtari कुरान करीम ने duke synuar dhe duke dashur pëlqimin e Zotit të lartësuar bën përpjekje të sinqerta ये फरमाया है drejt pajtimit dhe harmonisë në shoqëri कि हम dhe nuk merr asnjë pjesë në përçarje dhe trazira. Pra besimtari gjithmonë mundohet drejt pajtimit, मान लिया mundohet कि आ हज़रत të gjej si zgjidhje pajtimin dhe jo konfliktin, कि dhe nuk merr asnjë pjesë në përçarje apo trazira apo rrëmuje, ndërsa i kërkohet këshill. वो आ गया है। Pra ndërsa kur i kërkohet këshill flet në dobi të shoqërisë dhe jo si keqdashës apo dëmprurës. कामिल तौर पर तुम्हें पैदा नहीं हुआ। ईमान के लिए बहुत सी शराइत हैं जिनको पूरा करना जरूरी है। Besimtarët janë ata njerëz të shkëlqyer që porositin सबसे ज्यादा अल्लाह për vepra të mira, ndërsa ndalojnë nga ato të papëlqyera. कि हर Besimtarë janë ata që ruajnë amanete, खुदा që mbajnë premtimin, i përmbahen së vërtetës, i qëndrojnë besnik aq fort fjalës së drejtë, saqë kur nuk e nxjerrin asnjë fjalë të shtrembër nga goja e tyre. जगह Nëse u kërkohet të japin dëshmi kundër familjarëve të tyre, ata nuk tërhiqen dhe janë mbushur me ndjenjat e sakrificas vetmohuese ndaj njëri tjetrit. अल्लाह की रजा को हासिल करने Sahabët shfaqen këtë sjellje vetmohuese ndaj njëri tjetrit saqë u përgatiten për të sakrifikuar pasuritë, plaçkat dhe pronat e tyre për njëri tjetrin. के साथ जो इंतहाई जरूरी है। फरमाया मोमिन वो Një tjetër tipar i besimtarit është इस्लाह बैनुन नास करते हैं që ai ka mendime dhe gjykime pozitive dhe nuk ka paragjykime. करने के लिए Ata nuk mbushen me mllef, इस्लाह की कोशिश ata nuk mbushen me mllef, साथ और फितन urrëtie apo neveri ndaj dikujt vetëm duke u bazuar të thashë themat. Në qoftë se नुकसान पहुंचाने के लिए secili nga ju të zbatojë vetëm këtë këshill कौम है 100%, की हिदायत करते atëherë xhamati mund të shënojë progresin me ritëm të shpejtë. हैं। वो हैं Zoti thot जो ईमान që besimtarët sillen mirë me gratë e tyre. जो अपने अहद Ata që janë martuar me gratë japoneze, pra këtu në Japoni, कायम रहने वाले në qoftë se sillen me to sipas këtyre mësimeve, atëherë kjo mund të i shërbesi një mjet për përhapjen e islamit në familjen e tyre ose në fisin e tyre. अपनों के खिलाफ भी Besimtarët gjithashtu falen fajin e njëri tjetrit dhe u shmangen gabimeve. Mesih premtullah salam në një varg në gjuhën urdu shkruan: सहाबा ने बदतर बनो हर एक से अपने ख्याल में, शायद इसी से दखल हो दारुल विसाल में. कि अपनी दौलत Pra veten e kujtoni në shkallën më të ulët se sa të tjerët. हर चीज Ndoshta kështu mund të ju lejohet hyrja pranë Zotit të lartësuar. नहीं है कि हुस्न ज़न Pra, nëse do të shfaqeni për ullësin, veten do të konsideroni më të ulët se sa të tjerët, दूसरे के खिलाफ atëherë mund të fitoni dashurinë e Zotit të lartësuar. Nëse doni të fitoni afërsinë e Zotit të lartësuar, atëherë për ullësia është kushti i parë. 100% अमल करने लग जाए Zoti nuk e du arogancën dhe mendimasin. रफ्तार भी कई गुना बढ़ सकती है। Përgjegjësit e xhamatit gjithashtu duhet të shfaqin për ullësinë në rrethin e tyre shoqëror. करते हैं ये भी अल्लाह ताला का इरशाद है। Por kështu, जापानी औरतों से Po kështu, की हैं
Pra, Huzuri thotë që përgjegjësit e xhamatit gjithashtu duhet të shfaqin përullsinë në rrethin e tyre shoqëror. Po kështu edhe antarët e xhamatit, antarët e thjeshtë të xhamatit, duhet të shfaqin, duhet të përvetësojnë këtë veti, duhet të mposhtin zemrimin e tyre. Ky është tipari i besimtarëve. Andaj përmbushni premtimet tuaja, sepse para së gjithash Zoti do t'i marrë në llogari për premtimet tuaja. Premtimin e Bejtit që kemi bërë në këtë epokë duhet të kuptojmë, të arsyetojmë dhe të veprojmë sipas këtij, sipas porosive të Zotit të Lartësuar. Nuk mundem të parashtrohet të gjitha këto porosi me imtësi, me detaje, por secili duhet të analizojë veten se a vallë u përmbahet këtyre porosive? A në të vërtet përmbush dëshirën e Mesihut e premtuar selam duke u bashkuar xhamatit të tij? A vallë çdo vepër e tij synon pëlqimin e Zotit? Nëse secili nga ne përjeton atë gjendje shpirtërore që Mesihu i premtuar selam ka mbërritur në atë, ka mbërthyer në këtë varg që bëtër bëno harek se apne khayal me. Pra veten në kujtoni në shkallën më të ulët se sa të tjerët. Atëherë do të mësojmë të falim gabimin e njëri tjetrit. Do të ruhemi nga paragjykimet dhe do të bëhemi persona të dobishëm për përparimin e xhamatit. Pra, secili duhet të kuptojë dhe të ndjejë dhimbjen dhe merakun e Mesihut të premtuar selam. Janë këto çështje të rëndësishme që kontribuojnë në dëlirësimin dhe kullimin e shpirtit. Kultivoni dashurinë, dashamirësinë dhe vëllazërinë ndaj njëri tjetrit. Në vend që të kërkoni të meta të tjerëve, duhet të gjurmoni vetit e tyre të mira. Mesihu premtuar selam shkruan: largoni çdo lloj mosmarrveshje, pasioni apo armiqësi të ndërsjella, sepse tani është koha që të shmangeni çështjeve të ndyra dhe të angazhoheni në detyrat madhore. Mbani mend, nëse do të nështroheni porosive të Zotit dhe të orvateni në mbështetje të fesë së Tij, atëherë Zoti i Lartësuar do t'ju largojë të gjitha pengesat dhe ju do të arrini suksesin. Çështja më madhore ndaj së cilës ju është tërhequr vëmendje është të përqendroni përpjekjet tuaja për përhapjen e besimit të Zotit. Suksesi për të cilin duhet të orvatemi është që të përmbushim qëllimin e ardhjes së Mesihut të premtuar selam, i cili është që të afrohem njeriu me Zotin dhe të japim një jetë të re lidhjes së Tij me Krijuesin e gjithësisë. Po kështu duhet të sensibilizojmë njeriu që të jetë koshient ndaj të drejtave të ndërsjella njerëzore. Megjithatë, kjo mund të arrihet vetëm atëherë nëse do të përpiqemi sinqerisht për të bërë besimtar i vërtet, me qëllim që mësimet e bukura të Islamit të promovohen kudo. Ju bëhet thirrje edhe një herë që secili duhet të ushtrojë imtësisht analizë vetes së tij. Xhamati i Japonisë është i vogël, ka një numër shumë të vogël antarësh dhe ndonse mund të numërohen në gisht personat, karakteret e të cilëve nuk përputhen me fjalët që predikojnë, por kjo gjë ndikon në xhamat, veçanërisht të rinjt apo adoleshentët. Ekspozohen përballë këtyre personave, ata ftohen nga besimi. Pra momentin që ata bien në kontakt me këto lloj njerëzish, ftohen nga besimi. Madje edhe ata japonezë që janë afër xhamatit, kur do të shohin këtë situatë, do të largohen nga xhamati.
Edhe ato gra apo burra japonez të cilat kanë pranuar Islam Ahmediatin, pasi që janë martuar me gratë apo burrat Ahmedian, do të shkëputen nga xhamati. Andaj është një çështje mjaft e rëndësishme. Në rast të parë përgjegjësia bie mbi supet e presidentit apo kryemamit të xhamatit. I duhet të veprojë si një baba i dhimbshur. Dhe gjithmonë duhet të përpiqet për të shfaqur një sjellje fisnike dhe të dëlirë. Për shkak të detyrës dhe detyrisë, ai ka përgjegjësi më të madhe. Andaj do t'i kërkohet llogari. Është tjetër gjë në qoftë se nuk ka njohuri apo ka pak njohuri. Por nëse është i dijshëm për detyrat e tij dhe akoma nuk vepron siç duhet, atëherë ai do të merret në llogari. Andaj secili antar i xhamatit dhe veçanërisht ata që mbajnë ndonjë detyrë në xhamat, duhet të analizojnë veten e tyre se a vallë po përmbushin detyrat e tyre. A mos përmbushja e këtyre detyrave shkakton ankth në xhamat, po kështu janë funksionarët e organizatave si motra. Ata gjithashtu duhet të kontrollojnë veten e tyre. Secili do të merret në pyetje në lidhje me amanetit dhe detyrat e tij. Aktivitetet dhe mbledhjet duhet të jenë në gjuhën japoneze. Janë të pakt ata që nuk kuptojnë gjuhën japoneze. Andaj për ata që së dinë japonisht, duhet të jetë përkthim në gjuhën urdu. Dhe jo që aktivitetet të zhvillohen në gjuhën urdu dhe të përkthehen në japonisht. Përkundrazi, të gjitha programet dhe të aktivitetet le të zhvillohen në japonisht dhe duhet të kenë përkthim edhe në gjuhën urdu. Përfshini sa më shumë antarët japonez në këto aktivitete. Le të mbajnë fjalimi dhe të kuptojnë rreth sistemit të xhamatit, si dhe angazhojeni në detyra të tjera. Inshallah, së shpeti do të kemi një xhami të re. Dhe kjo do të qelë dyer të reja të përhapjes së Islamit. Nëse cilën prej këtyre dyerve duhet të qëndrojë çdo musliman ahmedian si roje, me qëllim që çdo kush që kërkon të hyjë brenda dhe trokitet në to, të shoqërohet nga personat që kanë njohuri të mjaftueshme për të treguar rrugën e duhur. Unë përsëris këtu që kjo është një detyrë që kur së mund të arrihet nëse mungon lidhja e gjallë me Zotin e lartësuar. Derisa ne nuk përmbushim të drejtat e adhurimit e atij Zoti, në emrin e të cilit po ngrihet kjo xhami, i cili nuk ka varësi me askënd, por çdo kush është i varur prej tij. I nderuari para Zotit është ai që e ndjek rrugën e devotshmërisë, përmbush të drejtat e adhurimit, kryen veprat fisnike, mbështet krijesën e Zotit dhe mundohet t'i afrojë Zotit dhe përpiqet të jetë prej atyre besimtarëve të cilët janë të mëshirshëm me njëri tjetrin. Çdo musliman ahmedian duhet të di që kjo nuk është vetëm me detyra e funksionarëve të xhamatit. Përkundrazi, secili musliman ahmedian, mashkull apo femër, i ri në moshë apo i vjetër, në vend që t'u gjejnë të meta funksionarëve të xhamatit, ata duhet analizojnë veten. Duhet të forcojnë lidhjen e tyre me Zotin e lartësuar dhe të kenë një bindje të sinqertë ndaj tij. Përmbushni të drejtat që ka secili nga ju ndaj kësaj xhamie. Përmbushni të drejtat që ka secili nga ju ndaj kësaj xhamie.
që së shpejti do të bëhet realitet. Sakrificat tuaja bëjeni të pranueshme pranë Zotit, पहले भी कह चुका हूँ, gjë që mund të realizohet vetëm duke ndjekur porositë e Zotit अगर dhe vetëm përmes mirësisë së Tij. ताला Kjo kërkon shtimin e lutjeve dhe një sjellje të përulur nga ne. की इबादत का हक ना हो, जिसके नाम पर ये मस्जिद बनाई जा रही है, उस आत खुदा Siç की गिना kam का thënë ना हो, që do t'ju tregoj edhe disa të dhëna उसके लिए मौजूद në lidhje me këtë xhami, जो तकवा पर चलने वाला है sipas detajeve që और अमाल साले unë disponoj. Shtëpinë e parë të misionit ताला के हुजूर झुकाने की ishte blerë në vitin 1981. Ishte një shtëpi e vogël, një banesë e vogël, ndërsa sipërfaqja e xhamisë Betul Ahad është 3000 metër katror. हमाओ बहना हूँ 60% truallit është ndërtuar. Ka sallën e faljes ku njëkohësisht 500 besimtar mund të kryen falje. ओहदेदारान की जिम्मेदारी नहीं, Ka disa apartamente, banimi e të tjerë. औरत Kjo godin ka kushtuar afër $800,000. कि वो सिर्फ ओहदेदारों की गलतियां निकालने पर मसरूफ न हो जाए, बल्कि अपने जायजे लेकर अपने आप को खुदाए वाहिद और यगाना के साथ Kur gjematit e Japonisë janë bërë thirrje për të ofruar sakrificat financiare, atëherë अब्द रहमान बने, ata treguan gatishmërinë खुदा हक अदा करने की dhe तैयारी करें, dhe इंशाअल्लाह ताला इन करीब आपको me मिलेगा। mëshirën e Zotit u realizua kjo blerje. अपनी कुर्बानियों को अल्लाह ताला के हुजूर कबूलियत का दर्जा Ndonse gjemati i Japonisë është shumë i vogël, जो अल्लाह ताला के por kanë treguar një sakrificë jashtëzakonshme. अमल करने Antarët kanë ofruar shuma të mëdha parash. भी हो सकता है, Fëmijët kanë paguar nga xhepi i tyre. इसलिए दुआओं Gratë dhanë stolit, ndërsa disa për të kontribuar shitën pronat e tyre në Pakistan. के बारे में कुछ तफसील बता Disa gra besimtare जो तफसील shitën stolit e tyre të dashur, që kishin trashëguar nga të parët e tyre. सामने रखता हूँ। Pra, secili është përpjekur të kalojë tjetrin në këto sakrifica të jashtëzakonshme. Allahu i pranoft të gjitha këto sakrifica खरीदा गया उसकी तफसील dhe ju ashtoft dhe ju bekoft pasuritë tuaja. तो एक छोटा सा मकान था, लेकिन बहरहाल जो मस्जिद बैतुल अहद का रकबा तकरीबन 3000 मुरब्बा मीटर है Siç kam thënë më parë, और 60 që procesi i regjistrimit të xhamisë është në fazën e fundit. नमाज का हॉल है, Po të kishin përfunduar më herët, atëherë ndoshta kjo falje do të fale atje. Megjithatë, inshallah, ne shpresojmë që sa më shpejt do të mbarojë procesin, do të mbarojmë procesin e regjistrimit. Allahu e shpërbleft edhe këtë avokat, i cili po ndjek këtë çështje. Nëse do të kishte kërkuar pagesën e tij, बहरहाल जब atëherë vetëm ajo, pra vetëm pagesa mund të shkonte पाने जैसा कि पहले të paktën $20,000. और अल्लाह ताला के फजल से ये जगह खरीद ली, E gjithë përpjekja juaj rreth kësaj xhamie लेकिन लगभग nuk zgjatet më shumë se disa muaj. बहुत से लोगों ने Këtu spikaten jo vetëm sakrificat tuaja të pashembullta, por edhe ndihma e fuqisë e Zotit të Lartësuar, जेवर अदा किए por edhe ndihma e fuqishme e Zotit të Lartësuar, i cili krijoi të gjitha kushtet për përmbushjen e saj. Andaj në fakt kjo xhami është më shumë fryt i mirësisë e Zotit të Lartësuar se sa rezultati i përpjekjeve tuaja. आज ने Sot ju posedoni një sipërfaqe aq të madhe se para disa muajsh ndoshta disa prej jush as nuk do të kishit imagjinuar për këtë. जेवर बेचकर मस्जिद के लिए Andaj kjo gjë na bën më të nënshtruar dhe më të përulur para Zotit. गरज के Dua të theksoj gjithashtu që këto bekime dhe mirësi që zbresin mbi xhamatin musliman Ahmedia janë një përgjigje e qartë për अल्लाह ताला kërkujen e kundërshtarëve të xhamatit, कुर्बानियां pra për sajesat, për tërllimet, për akuzat që ngrihen nga kundërshtarët e xhamatit ndaj këtij जैसा कि xhamati. मैंने कहा था मस्जिद की
Kjo është gjithashtu dëshmi e gjallë e mbështetjes së fuqishme të Zotit të Lartësuar ndaj këtij xhamati dhe shfaqje e përkrahjes së tij. Në kohën e kalifatit të dytë, kundërshtarët e xhamatit kishin lëshuar thirrje që do të azhësonin Kadianin dhe maazallah Ahmediatit të jepnin fund. Në një kohë të tillë, kalifi i dytë radhiyallahu ta'ala anhu hodhi themelin e Tehrik-e Jadidit. Ai kishte thënë që reagimi ynë ndaj kundërshtimit duhet të jetë përhapja e Islamit dhe shtrirja e xhamatit në mbar botën. Duke përgjigjur thirrjes së kalifit, besimtarët ahmedian ofruan sakrificat financiare dhe kështu u nis përhapja e Islamit të vërtetë në botë. Misionarët shkuan në vende të huaja, u ndërtuan xhamit dhe njëkohësisht u drejtuan. Pra misionarët shkuan në vende të huaja, në vende të largëta, u ndërtuan xhamit dhe njëkohësisht u jetësuan dhe u realizuan përpjekjet në dobi të njerëzimit dhe ndërtuan spitale dhe shkolla. Ata që kishin lëshuar thirrje për ta zësuar Kadianin, sot janë lënë në harres, ndërsa xhamati musliman Ahmedia gjendet në më shumë se 200 vende të botës. Çdo vit shtohen xhami të reja dhe qindra mijëra njerëz po bashkohen në Islam përmes këtij xhamati. Si vjet Allahu lartësuar ka bekuar xhamati musliman Ahmedia të Japonisë me anë të kësaj xhamie, gjë që përpara duke krejtësisht e pamundur. Karshi këtyre bekimeve të pafundme të Zotit të lartësuar dhe edhe ne duhet të përkulemi përullësisht para tij. Të gjitha këto mirësi me një zë na kërkojnë që të ndërmarrim ndryshime të pastra në shpirtin tonë. Ndryshime që pranohen edhe para Zotit. Allahu në mundsoft për të ndërmarrë këto ndryshime të qiltra në veten tonë. Duhet të përmendim mirësitë dhe favoret e Zotit të lartësuar edhe në lidhje me Tehrik-e Jadidit. Ajo që më nxiti për këtë është pikërisht porosia e Zotit, sipas të cilës duhen përmendur shpesh dhuntit e Zotit. Madje duhet thënë që viti i Tehrik-e Jadidit ka përfunduar gjatë turneut tim të Australisë dhe lindjes së largët. Gjatë këtij udhëtimi kemi qenë dëshmitar të mjaft favoreve të Zotit të lartësuar. Kemi qenë pjesë të mjaft zhvillimeve që asesi nuk kishin rezultate të përpjekjeve tona. Inshallah për këtë do të flas në një kohë tjetër. Kam menduar që të shpall zyrtarisht qelin e vitit të ri të Tehrik-e Jadidit nga Japonia. Unë duke treguar shkurtimisht shifrat e këtij viti, shpall nisjen e vitit të 80 të Tehrik-e Jadidit. Sipas të dhënave që disponoj, të cilat barazohen mbi raportet që mbrin në qendër, hartohen nga raportet me shkrim që mbrin në Londër, gjatë këtij viti antarët e xhamatit kanë ofruar 7.869.100 pound sterlina. Këto shifra janë 650.000 sterlina më shumë se viti i kaluar. Në fakt, kjo rritje është më shumë se sa paraqitet, sepse në monedat vendase xhamatet kanë shënuar rritje të dukshme, ndërsa karshi poundit britanik, monedhat e shumë vendeve kanë pasur rënje drastike, andaj
ndonë se nuk po duket ndonjë rritje e madhe, ka rritje mjaft të mëdha në rangun kombëtar. Domethënë për sa përket gjendja e monedhave vendase karshi sterlinës. Pakistani si gjithmonë ka ruajtur pozicionin e tij. Pastaj vjen Gjermania, SBA, Britania, Kanadaja, India, Indonezia, Australia, dy xhamatet nga lindja e mesme, Ghana, Zvicra e të tjerë. Gjermania ka marrë një hap galopant në arkën e Tehrike Jadidit duke mbledhur 350.000 euro më shumë se sa një vit më parë. Amerika ka mbledhur $182.000 më shumë. Madje xhamati i Amerikës ka grumbulluar $75.000 më shumë se Anglia, kurse ajo pra Anglia ka arritur të mbledh 400.000 pound britanik më shumë dhe pastaj kështu me radhë. Sa herë që xhamati i Gjermanisë shënon progres në kontribute, më vijnë ndërmend fjalët e Amir Sahibit dhe të antarëve të tjerë të Këshillit të Amilas, kur kisha vendosur sanksione ndaj atyre ahmedianëve që punonin në ambiente ku bëheshin punët haram, bëheshin punë të pista, shite alkooli apo tregtohej mishi i derrit, kisha porositur që të mos pranohet asnjë qindark për këtyre ahmedianëve. Antarët e Amilas më shprehen shqetësimin e tyre që do të tëkurren kontributet e tyre. Që në vitin e parë, kur ata më shprehen shqetësimin e tyre, xhamati shënoi rritjen e kontributeve në qindra mijë euro dhe nuk posuan asnjë rënje, si vjet ata vetëm në arkën e Tehrike Jadidit kanë derdhur 350.000 euro më shumë se sa viti i kaluar. Allahu ua bekoft pasurit dhe u mundsoft të kenë mbarësi në gjendjen e tyre financiare dhe në jetën e përditshme. Për sa i përket pagimit të kontributeve për frymë, Amerika gjendet në vendin e parë, pastaj Zvicra, Australia dhe Japonia. Pra, Japonia është i katërti ndër vendet për sa i takon kontribute më të mëdha për frymë. Gjithsesi, emri i saj gjendet diku në listë. Pastaj ndjek Anglia, Gjermania, Norvegjia, Franca, Belgjika dhe Kanadaja. Për sa i takon rritjes në monedat vendase, Ghana është vendi i parë. Për sa i përket rritjes në monedat vendase, Ghana është i pari, ndjekur nga Gjermania, Australia, Pakistani, Anglia, India dhe Amerika. Gjatë nisjes vitit, u kisha bërë thirrje xhamatëve që të fokusohen përpjekjet e tyre për të përfshirë sa më shumë antar në kontribute. Si rezultat, janë shtuar 225.000 kontribues të rinj, ndërsa numri gjithsej i kontribuesve të Tehrike Jadidit ka arritur tek 1.134.000 persona. Ndër vendet afrikane, për sa i përket kontributit, Ghana është i pari. Pastaj vijojnë Nigeria, Mauritania, Burkina Faso, Tanzania, Gambia, Benini, Kenia, Sierra Leone, Uganda e të tjerë. Përpjekjet më të arritura kanë qenë të Sierra Leone, pastaj vijnë Mali, Burkina Faso, Gambia, Benini, Senegali, Liberia, Uganda dhe Tanzania. Numri kontribuesve nga regjistri parë që akoma janë të gjallë është 1.261, ndërsa vazhdojnë të jenë aktive llogaritë e të tjerëve.
fal kontributeve që jepen nga familjarët e tyre. शामिलीन को ज्यादा से ज्यादा करें 3 gjematet të para të Pakistanit që kryesojnë listën e sakrificave financiare janë Lahore, से तजावुज Rabwa dhe Karachi. Pas tyre 10 gjemate kryesor janë हुई वसूली के Islamabadi, Rawalpindi, Multani, Quetta, फिर नाइजीरिया Shekhupura, Peshawar, Hyderabadi, बेनिन कैनी Bhavannagar, Okara dhe Nawabshah. शामिलीन Krahinat që kryesojnë në këto sakrifica janë Sialkot, Sargoda, Umarkot numër 3, उगांडा तंजानिया Gujranwala, Badiyan, के मुजाहिदीन Narowal, Sangar, Nankana Sahib, Rahim Yar Khan dhe Toba Tek Singh. सबके खाते चल रहे हैं Për sa i përket kontributit, 10 gjematet kryesore në Gjermani janë Navais, Rodermark, Cologne, Heidelberg, Koblenz, Driesch, Mehdi Abad, Weingard, Wizonberg, Nida. कुर्बानी पेश Për sa i për takon grumbullimit të kontributit sipas ndarjes së administratës së gjematit në imaret, lista kryesohet nga këto gjemate: Hamburg, Frankfurt, Grasgrau, Wiesbaden, Morfildon, Waldraff, Offenbach, Mannheim, नंबर 1 पे Rechstedt, रोडरमार्क कोलोन हाइडलबर्ग कोवलेंस Dersenbach. डायश मेहदी आबाद Gjematet që kanë kontribuar më së shumti në Amerikë janë Los Angeles, Inland Empire, Silicon Valley, Detroit, Harrisburg, Los Angeles East, Columbus, Seattle, Los Angeles West, Silver Screen, Phoenix. वॉल्ड्रोफ 10 gjemate kryesore të Anglisë janë Masjid Fadl, West Hill, New Malden, Wester Park, Rents Park, Birmingham Central, Masjid West, Baitul Futu, Sutton Heath dhe Cham. 5 rajonet kryesore të Anglisë janë Londër, North East, Midland, South dhe Middlesex. लॉस एंजलिस वेस्ट सिल्वर स्प्रिंग फिनिक्स Gjematet e Kanadas janë Peace Village, Calgary, मस्जिद फजल Wuhan, Vancouver, Edmonton, Durham, रेंस पार्क Ottawa, मस्जिद वेस्ट Saskatoon, Lightminster. 10 gjematet मजमूई वसूली के e Indis janë हैं लंदन Karulai, नॉर्थ ईस्ट është në provincën Kerala, Calicut është në provincën Kerala, Hyderabad आते हैं është në provincën Andhra Pradesh, Kannur Town është gjithashtu në Kerala, Vengadi është në Kerala, Kadian në provincën e Punjabit, Calcutta në Bengal, Yadgir në Karnataka, Chennai në Tamil Nadu, 10 जमाते हैं Mototam केरला është gjithashtu në Kerala. हैदराबाद आंध्र प्रदेश कनानूर टाउन केरला पेंगाडी केरला कादियान पंजाब कोलकाता बंगाल यादगीर कर्नाटक चेन्नई तमिलनाडु Gjematet e Keralas janë shumë aktive. माशाल्लाह काफी एक्टिव हैं 10 provincat e Indis janë और बाद Kerala, सूबाजात में Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, उड़ीसा Karnataka, Bengal, Orissa, Punjab, अल्लाह ताला के Uttar Pradesh, Maharashtra dhe Delhi. दूसरी जगहों से भी माली Edhe si vjet मामूली na kanë dërguar ngjarje të jashtëzakonshme të sakrificës financiare, por nuk kam kohë që t'i ndaj me ju, कर दी जाएगी इंशाल्लाह sidoqoftë ato do t'i përshtroj një herë tjetër. जब पता लगा कि जापान से Gjemati Kababirit ka shkruar që kur mësuam që si vit i ri i Terike Xhedidit do të shpallet nga Japonia, atëherë gjemati ynë ka kontribuar më shumë se vitin e kaluar. Kababiri është gjemati më i madh në lindjen e mesme. Ata kanë kontribuar 2 herë më shumë se vitin e kaluar, duke paguar 20.000
sterlina britanike. Allahu u shtoft pasuritë të gjithë atyre që kanë sakrifikuar sadopak dhe kanë marrë pjesë në këtë ark. Allahu i bekoft dhe u shtoft në besim dhe bindje. Qofshin këto sakrifica u bëfshin vetëm për hir të Allahut dhe ai gjithmonë i pranoft ato. उनके अमवाल और नफूस में बेइंतहा बरकत डाले और उनको ईमान और इकान में भी बढ़ाता चला जाए और ये कुर्बानियाँ खालिसतन लिल्लाह हो और अल्लाह ताला इनको कबूल भी फरमाता रहे. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله